Kjo është kohë dërmagji plot. Në gjithësinë e saj, kam mbledhur bujarisht bukurinë e shpirtit, të trupit, madhështinë e mendimit. Ka ditur të çajë rrugët e historisë, plot lavdi dhe krenari të hijshme. Në Shkodër, edhe sythi, gjethi, lulja, fruti, din të shpërthejnë edhe të harlisen. Këtu gjithnjë ka bujisur vrullshëm e paprerë vargu i talenteve që janë kthyer në ikona të spikatura në dije, art, sport. Në Shkodër, ashtu si çelin filizat ndër luliste, ashtu çelin për ditë e për vjet talentet që rriten e rriten dhe bëhen personalitete të shquara në për të gjitha fushat. Këto talente kanë ardhur pa zhurmë në për bankat e shkollës, rrugicave, bahçeve, në skenat e fushat sportive të shkollave dhe klubeve, kanë nisur të bëjnë emër dhe të ngjiten në emblemën Shkodër, vllazni. Kujtime dhe emocione, sjell shkolla Gjeradin Fishta në këtë Shkodër krenare dhe luzonjare. Prej kësaj shkolle, prej kësaj fushë futbolli, do të ngjitej emri yt si futbolisti spikatur që do të linte pa frym ata që të shikonin në stadiumet e Shqipërisë dhe të Evropës si futbolistin fantastik për 17 vite. Kam lindur në një lagje që quhet Nocej, afër krejt stadiumit, në rrugicë aty. Kam patur dhe shok të moshës ime që lulin tek ajo rrugicë, vraposhim, bërtitshim si fëmijë. Nëse jema madhe ishte, kuptohet, vetëm loja futbollit. Kemi në rrugë shtëpi dhe kemi ardhur këtu te stadiumi ku jetojmë dhe sot. Aty ishte i pari që zënshë edhe fushën aty. Vishin ekipe nga më të mërishim nga lagjet dhe fillum aktivitetin lagje të organizu vetë. Fillum të lujt atje me trajnerat se cili ekip që kishte trajnerin e vetë dhe unë kam pas fatun të kem profesor Zydi Bakallit dhe prej Zydi Bakallit mandajna kam kalu të i madhi i të rive Shkodran Gjelal Juka, i njeri Gjelal Juka, u afruba pran ekipit të rive. Dhe më kujtohet të ekipit të rive kam nej vetëm një fazë, fazën e parë. Deri në momentin, një ditë ajte, të vitit 1965, ku tajner në Shkodër të ekipi i Vllaznisë erdi në rumi Këndërja Reci. Vllaznia në atë kohë ishte apo dela po shkojmë për të rënë në kategoria. Erdi këtë trener, afroj të ri, dhe unë jam afru të ekipi Vllaznisë në një ndeshje me dy porta, në pjesën e dytë, pa pritëm, s'pa menu, mas neshes, kur mështë më lejmërun, premë të në mazdreke, do njësën e për në Peshkopi. Ishte Kupa Republikës, të cilin Vllaznia e fitoj në vitin 1965. Këj kalim është që mandaj, unë s'jam da formacionit, që në neshen e parë në Peshkopi, dorme në finale me Skanderbeun në Tiran, ku Selamidan isha në i gëllë, morë me Kupin e Republikës në vitin 1965. Dhe kështu ma dhe ka fi historia futbolit vazhën dherin vitin 1982, ku 34 vjeqar dhe dherë e lash. Për sa pa bisin, mirë ishte vite, gjithë Shkodra fliste për te. Ashtë ma shumë edhe tifozët e Partizanit. Në kohën tonë ishim pjesë më madhe tri, Federik Çapaliku, maj madhe 24 vjeqë, gjithë nën të moshën e ti. Erdhin Shkodër Skënderbeu Reci trener dhe kërkoj me fut një element të ri që spikaste shumë të ekipet e të rive të Vllaznisë. Atëra me një herë në skuadër erdhi Sababizi vitin 1965. Në fillim ne kishim nevojë për një organizator dhe në këtë rol ai luti. Ardhja e tij në skuadër na sjodhi një ide, një guxim që më nuçi dhe ne mund të fitojmë një kupë ose një kampionat. Ishte në port për të parë një herë Polinoja. Pastaj kanë qenë futbolist unë, Selamidani, Medimilla, Federik Çapaliku, Kunçel Belaj, Alil Puka. Një pjesë e madhe e tyre futbollistëve ishim nga një zonë që i thëmë në Dudas, Nocej, Kiras, dhe po thuj që ishim shokë. Dhe ja shif, ja njithim të paret e tia, dhe pse ishte rria pranonim. Dhe fillum me pas autoritet, fillojnë vlasnija 66, 67, 68, në menral,
Pra, përmbërshqisë të sabajin e murin ushtarë, me njëherë. Vishë i familjen e Vllaznis, edhe të kontarët për mas me hekur kur dhe në mëllën e karierës ti. E lytarë të idhë, fështirë se mund të gjemë Shqipëri nga futbolli rrugicave, nga futbolli traditave, nga të përkushtimin e sakrificin e ti. Pyet ati ka që i kisha afrot, dhe i thashtë, mërë po, kush është ky? Nga doli ky, shkurt, lojtarë nga Shkodra, nga Vllaznia, dhe ka ardhur direkt në ekipin kombëtar. Djalë i ri, me gjithmen, të bënte atë që të luante kapaku. Lojtari lehtë, lojtar që tregoi aftësira të jashtëzakonshme, sidomos në mbulimin e Beckenbauerit, i cili e kishte si detyrë. Para ndeshjes me Gjerman, kam qenë tifoz brazilian. Dhe në vitin 1966, në momentin kur Gjermania delën në kampion e botët, në finale me Anglin, me atë golin shtyllë travers vi fatale, kur në gjojën se do lushim me njënën për këtyn e ekipeve dhe me pikërish me Gjermant, dhe që në këtë moment u ktheva dhe u bona tifos me Gjermant, me lushme në kampionin e botës, një djorë 7-18 vjeqarë, bile kur më kanë gërmullu me ekipin kombëtar, në ishe vedin ka e qëlimi. Ishte Fatmir Frasheri, ishte Lin Shlaku, ishte i madhi Panu. E tjerë futbolista që unë si kishe po ndajherë për ftyrë, vetëm nga emrat i kishe ndihju në radio. I madhi Sabah Bizi, artisti i futbolit tonë do t'a gjuaja, një yll i vërtetit i, një lojtar ndoshta nga të rallët që nga ka zgjuar kaqë kaqë emocione. Kom shokujtimi me Sabah Bizin, dash në futbol, dash në jetën civile, dhe e uroj të jetë i 150 vjeç, dhe është një nga figurat më të mëdha të pari që si mesfushori i futbollit tonë shqiptar. Ishim të dy të ri dhe ai kishte ardhur tek Partizani. Baba ishte shefi klubit në atë kohë dhe e kishte shumë për zemër si sportist. Megjithëse Partizani kishte shumë sportistat mirë, pa te kishte shumë për zemër. Edhe shpesh kur bisedoja me babën, thonë dhe është letari mafë, është letari mafë. Sabah ka një gjithë veçantë, që shumë vështirë dhe sot, edhe në futbolin modern, të bashkosh tre gjera shumë të rëndësishme të një sportisti, që dalojnë atë nga një sportist shumë i mirë, një sportist mafë. Dhe këto janë teknika e lartë, inteligenca dhe personalitetin fushë. Sabah i kishte këto. Sabah ishte një njeri frymëzusë. Vështirë i gjenë lojtarë teknikë frëmëzusë. Ku erdhën Shkodër 75, Fatim Ali i imi ishe sepse i lushim një repart të Sabahin, mes fushën. Me moshën që erdha 22 vjeqë në Shkodër, nuk mund të bësha unë i diqka të shpetosha Shkodërën, Vllaznin, apo të mersha përsi për fatet e lojës Vllaznisë. Nuk kisha unë moshën, pjekurin, edhe mundësia që më dha Sabahin mu, më dha këte, besimin. Ajë që ditë edhe parë ne patë me një lidhe kështu. Një lidhet veçant, ai nuk e shprehte shumë, po mënyrën e lojës i lushim edhe ishim bashkë, ai në vetën provë, më futë të në lojë. Nuk ishte egoist për të marrë përsi për shpëtimin e Vllaznisë në herë momentet vështira që kishim në gjatë lojës. Kur bjojnë fjala për Sabah Bizin, është në tonë të drejte një knajsi edhe një vlerë e cila në lojën e ti do toja është i papërsëritshëm. Sepse unë kam pas fatin e madhë që i vogël ta njofë Sabahin nga që kemi qenë edhe komshi, por loja e ti impresionu se që në momentet e para edhe e fati madhë ishte kur a i më dhoroj fanelen e ti, ma trashëgoj, pa ishte një diçka jashtëzakonisht e madhe për mu si i ri ta trashëgoj fanelen e ti. Sabah Bizi ka qenë ndërë më të mëdhenjtë e futbolit shqiptar. Deri dhe tek vitet e sotshme, them se futbolist që Sabah Bizi nuk ka dalë. Një futbolist universal si rallë kush, domethënë, nuk mund të luante ato rolet si Sabah Bizi. Vetëm rolin e portierit nuk u kaloi. Sabah Bizi, me karakterin e tij, pasardh si denj dhe shkus më tej, i grintës, i shpirtit luftarak,
të Gjelal Jukës. Ja pse e meriton këtë vlerësim që po i bëni, sepse ka mbetur në shpirtin dhe në kujtesën e Shkodranëve. Në kanë sportistat një, e jurojë më shmet e të mira e punë të mara. Vjen Beckenbauri, Beckenbauri i mall, që u rrethu turizmi Shkodrës kur ulej. Edhe këtu pata fatin më të madh që ta shoqënoja unë si fotoreporter, se ai vjen si gazetar. Në këtë kohë kërkoi të mallin Saba Bizi. Kjo ishte pra që Beckenbauri i mall kërkoi të mallin Saba Bizi me takun Shkodër. Nxënësi i dalluar i shkollës Gjeladin Fishta, tani mjeshtri i merituar i sportit që la gjurmë të pashlyera në historinë e futbollit shqiptar. Saba Bizi është i papërsëritshëm. Fëminina, rinina, filloj të kërkoj.